Përshëndetje shikues të nderuar të TVM2. Po ritakohemi sërish në debatet zgjedhore pas rrethit të parë zgjedhor. Çajiri është njëra ndër komunat që shkon në rreth të dytë. Më 17 tetor, votuesit nga zgjedhjet në Çajir më shumë vota mori kandidati Bodis Visarganiu, ndërsa si dyti balotazhin e siguroi kandidati i koalicionit Alianca për Shqiptarët Alternativa Bekim Sali. Por pavarësisht kësaj, më 31 tetor të dy këto do të garojnë në kushtet të barabarta pra nga zero. Për të shpalosur idet, programin dhe qëllimin e tyre për Çajirin, në studio kemi të ftuar të dy kandidatët edhe atë Visar Ganiu nga rallet e Bashkimit Demokratik për Integrim. Zotri Ganiu, mirë se erdhët në TVM2. Mirë se u gjetëm. Si dhe Bekim Sali nga rallet e koalicionit Alianca për Shqiptarët Alternativa. Zotri Sali, mirë se erdhët në TVM2. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesë. Nësi t'ju kem në studio, desha fillimisht t'ua tregoj regullat e debatit, do t'keni nga 2 minuta ko për t'ju përgjigjur pyetjeve tonën, ndërsa replikat do t'jen nga 1 minut. Zotri Ganiu, do të filloj me ju. Cili ishte motivi për t'u rikandiduar për marjen e kreut të komunës Çajirit? Po kuptohet, ende në 2017, kur për herë të parë kam qenë kandidat, unë edhe atëherë në për debate kam cekur që dëshira ime është për të udhëhequr 2 mandate komunën e Çajirit dhe kuptohet atëherë kam garu për mandatin e parë për të fitu besimin nga popullata, një gjë e tillë ka ndodhur, kështu që mendoj gjitha ato projektet e realizume dhe në kontinuitet dhe të bashkarish me bashkëqytetarët që kemi bërë përmisimin e gjendjes së tyre dhe të gjitha mund të them edhe anketat që i ka bërë mrenda për mrenda partia dhe jashtë asaj, më kanë pasi të të kandidat potencial dhe me dëshiren matë madhe kam marë përsi për që të kandidohem edhe për herë të dytë. Falënderit. Zotër Sali, cilë ishte motivi juaj për të kandiduar, për të marur kreun e komunës Çajirit? Çajiri po përballet me një degradim gradual i cili për fat të keq çdo 6 mujor ose çdo vit vërehet se bjen në niveli i investimeve, është komunë e cila për fat të keq në 20 vjetorin e fundit veç më e ka marrë epitetin e një getoje të përjetes në kryeqytet, në kryeqendrën e këtij shteti. Dhe motivi është më tepër social, është përgjegjësi shoqërore të përveshim krahët, të lëm anash intereset personale dhe të merremi me përmirësimin e jetës fillimisht edhe tonëm, të familjes, të fëmijëve tanë dhe gjithë banorëve të cilët jetojnë në Çajir. Për Çajirin kur flasim është fatkeqësi, është për të ardhur keq se gjithmonë ceken anët negative të saj, për arsye se vërtet politika e ka tepruar me politizimin e saj në çdo nivel. Gjitha institucionet janë të politizuara maksimalisht dhe për të depolitizuar duhet dikush të përkushtohet dhe të jep për rëndësi vend banimit të ti ku jeton dhe banorët tjerë. Ju faleminderit. Zotri Ganiu, me çfarë programi do të garojnë në këto zgjedhje, do me thënë, cilat janë 3 projektet prioritarit për të cilat ju zotojnë se do të realizoni dhe cilat janë afatet e realizimit? Kuptohet që ne kemi dalë me motën zgjedhjet voto blert dhe nga jo del që ne duhet të investojmë shumë, edhe pse kemi bërë, por duhet në vazhdimësi për shkak se jeta e vaullon dhe kërkesat janë të mëdhaja. Kuptohet që ne do punojmë shumë për infrastrukturë non toksore, një gjë të tillë ju e dini që kemi filluar te lagja Serovës, e cila me të vërtetë është mund të them nga lagjet e fundit, cila ka nevojë për investime të mëdha, për investime non toksore, dhe vetëm këtë vitin e fundit ne kemi investuar mbi 2 milion euro, por me programe qeveritare kemi ndarë dhe mjete edhe për ta përfshi gjithë lagjën e Serovës apo ndrimin e infrastrukturës non toksore. Por një gjithë të tilë nuk e kemi filluar për me njëherë, për shak se ajo do e vështërson të funksionimin e gjithë banorëve që jetojnë aty, për shak se është një lagje mjaftë e dendur, kurse nga ana tjetër prioritetet tona janë do të zgjerimi i rrugës apo infrastruktura rrugore dhe kemi premtuar do të zgjerimin e bulevardit Svetan Dimov me 6 kursi, gjithashtu bulevardin Gjon Kennedy shpërthimin për dalë dhe të
apo lidhshmërinë me bulevardin Nikola Karev, gjithashtu rruga Ferid Morati, nëpërmjet Cerovës kalon dhe të lidhet me rrugën Nikola Karev. Gjithashtu projekti ideor ka kaluar dhe thot edhe për të rruga brigada e dytë Maqedono-Kosovare, e cila do të zgjerohet për plus 2 kursi, dhe këto do e ndihmojnë shumë dhe thot funksionimin e komunës sonë, po edhe të sjellë zhvillim lokal e ekonomik, por gjithashtu janë parkingjet në kate, cilat i kemi premtuar dhe duke shfrytzuar ligjin për investime strategjike, ne kemi gjetur dhe thot edhe një kompani magnat, cilat i ka bërë të gjitha feasibility dhe business planet, edhe dhe thot projektet janë gatshme për të dorëzuar qeveri dhe me procedurë parlamentare të kalon me ligjin për investime strategjike. Zotri Sali, ju me çfarë programi do të pogaroni dhe cilat janë tre projektet prioritare për të cilat zotoheni që do të realizoni gjatë mandatit tuaj 4 vjeçar nëse fitoni zgjedhjet? Po, ne kemi paraqitur programin e qeverisës 4 vjeçare, e kemi emërtuar si master plani për Çajirin e Ri. Çajirit definitivisht i duhet një intervenim më i madh për skaj kozmetikës të cilën e kam bë deri tani dhe janë më tepër ka qenë paraqitje fotovizuele sesa punime afatgjate dhe efektive për banorët e Çajirit. Kemi ne shumë vërejtje për gjitha ato projektet me cilat mbure zotë i Ganiu, si asfaltimet e këto punimet tjera të cilat i ka përmend, por ne jemi dëshmitar ato spako ato të cilat jetojnë në Çajir, se asë një parking në katë nuk është bë, asë një premtimi i dhënë në 2017 nuk është realizuar, dhe nuk di ku thiret zotë i Ganiu. Për fatë të këtë gjitha ato shpërthime të rrugve që i përmend janë ingerenca e qytetit Shkupit, që për fatë të mirë tani po presim ndryshim edhe në udhëheqësinë e qytetit Shkupit, dhe vllau i madh i zotrit Ganiut, siç shifet, nuk do të jetë më aty për ta mbrojtur dhe për t'ia mbuluar premtimet, duke mos i tejkaluar ingerencat e qytetit e komunës së Çajirit. Qyteti Shkupit do t'i realizon ato projekte me siguri, se janë projekte afatgjate dhe të cilat nuk mund të realizohen në një mandat. Por të thirësh në investimet e huaja dhe projekte të huaja është dobësi dhe është mirë të merremi me problemet e tona, me premtimet të cilat i ka dhënë zoti Ganiu. Nësi ju kujtohet edhe shikuesve, po edhe juve, zoti Ganiu ka pas një program madhor 100 faqe, e cila në vete ka ngërthy dikun mbi 200 mashtrime, për të cilat ne nuk kemi dashur shumë të merremi, se banorët e dinë këtë gjë, e dinë se mungon klinika, mungojnë parkingjet, mungojnë hapsirat e gjelbërat të cilat i ka premtuar, mungon qendra për rini, mungojnë shkollat e reja, mungojnë qerdhet e kështu me radhë, ka shumë për të thanë. Në baroj, keni replik? Po, kam replik, për shkak se një garaj në katë është bëj, e cila ka kalu me planin detal, ne kemi cekur disa erë që planin detal ka qenë problem, për të realizur dhe të të garajën kate, për shak se ato i kemi premtu dhe ja dhe tani kemi duke shfrytzu dhe të të ligjin për investime strategjike. Një problem të tilë nuk i kemi pasne, për kanë pasë edhe partnerët e koalicionit të tyre, cilët u dheqen me qytetës, si zotri Taravari e shumë tjerë dhe të të që një të problematike kanë pasë për garajën kate, sa i përket dhe të të gjithashtu investimeve të qytetit Shkupit. Ne jemi pjesë, do më thonë, e qytetit Shkupit, dhe qytetit Shkupit nuk ka bugjet dë vetin, as teritor dë vetin, po 10 komunat e kryojmë qytetin e Shkupit, dhe tatimet që na i merë 60% i ka me obligime dhe të thotë me investime kapitale për t'i këthy në komunën tonë. Dhe ajo është zotësia e ime dhe gjithë neve si staf që arim, do më thonë, kështu investimet mëdhaja kapitale për t'i shtyjnë Çajir. Në që fëse s'keni një kundër replikë, kur dilni në fushat para zgjedhores, kur tani që jemi ne dhe kemi thonë për 4 vite do të realizojmë këte, kjo i bje se ne kemi informacione në bas cilave e marim udheqësin dhe në bas të cilave ne premtojmë se për 4 vite do të realizojmë këtë punë. Gjdo penges e cila vjen ose mund të ndodhe që paraqitet gjatë rrugëtimit të realizimit projekteve, nuk është arsye e populatës që të vuan me parkingjet edhe me gjitha ato që i ka premtuar dhe si janë realizu. Ju lutëm zoti Ganiu, kur të flisni për premtime të realizuara, një parking është investim privat dhe ai nuk ka qenë pjesë e programit tuaj. Pjesë e programit tuaj ka qenë parkingu të Teatri Shqiptar,
dhe jo parkingu të tregu i Gjelbër. Kështu që me investimet e huaja nuk është mirë të lavdohemi, nuk është bë asnjë parking në kate, për kundrazi janë uzurpuar 10 parkingje publike, të cilat kanë qenë në shërbim të banorëve dhe tash udhëheqen nga grupe të caktuara për të cilat kemi informacione se as tatim nuk paguajnë, as firma nuk ekzistojnë e kështu me radhë. Po, do të thotë ne a e kemi rrejt ajo popullatën, a tregon edhe ajo e përsia prej 3200 votëve dhe prej momentit që e ka marrë herën e parë dhe të të menagjoj komunën, ka pasë dhe disa cikle tjera zgjedhore, ku vazhdimisht keni humbë, asaj përket të uzurpimeve të parkingjeve, mirjeni të informuar për shkak se barci ju e i listës ka uzurpuar një parking edhe ndoshta i keni informatat. Nuk janë në ingerencën tonë, janë në ndërmarjen për ekonomizim të parkingjeve të shtetit Shkupit. Kështu që mund të interesoni njërë të barci ju se si e ka uzurpuar. Është herë e dy që po e përmend, ne kishim paralemruar një pres, por për shkaqe fushatës mos të politizohet tepër, ne nuk u hynëm asaj pjese. Përsa i përket parkingut, edhe pse s'dua të futem tash në biznesin privat, aty ekziston një hotel i cili në bazë të ligjit për bizneset e hoteleve, është siguruar një parking nga ana e qytetit të Shkupit dhe atë mur të cilin ju e keni paraqitur zoti Ganiu e ka bë vetë parkingu dhe jo investitori privat. Kur flasim për numrat, më vjen keq, po kur flasim për numrat të cilat i përmend si e përsi zoti Ganiu, ne jemi dëshmitar dhe kemi shumë evidenca dhe këto evidenca janë paraqitur në institucionet kompetente se ka presion të hatashëm psikologjik dhe terror psikologjik që ju bëhet banorët. Koha juaj mbaroi, do të kalojmë në një temë tjetër, do të flasim për llogaridhënien. Sa mendoni që ka qenë komuna e hapur transparente në 4 vitet paraprake dhe cili është plani juaj për të rritur transparencën në komunën e Çajirit? Për të kaluar, mund të them se në hulumtimet e agjensioneve dhe instituteve të cilat merren me transparencën e institucioneve publike në Maqedoninë, në këtë rast të komunave, komuna e Çajirit ka transparencë për 19%. Tash, 19% kur të thoni, pas kësaj ma nuk ka qëka të flitet, se është evidente se një institut flet për transparencë në komunës e Çajirit, për fatë të ketë që ju nuk mund gjeni asnjë të dhanë publike, përveç nëse keni ndo një qasje anash, për të marrë ndo një informacion nga institucionet publike. Kështu që Çajiri mbetet një prej komunave me më së paku transparencë në Maqedoni. Dhe cilë është plani juaj? Unë garantoj këtë që transparenca do tjetë maksimale, banorët e Çajirit në çdo moment mund të adin gjendjen aktuale financiare, ku është investu, sa është investu, transparencë për shpallit publike të cilat bëhen, edhe pse shpallit publike bëhen, unë e di se zoti Ganiu do të thotë këtë, por realizimi i tyre sa është transparent, edhe këtë do të kemi ne si qasje transparent ndaj opinion dhe ndaj populatës sonë. Ne kemi përgjithësi për 82.000 banorë, si mbas të dhënave jo zyrtare, po tash në numri mineri do të publikohet. Ne kemi përgjithësi publike ndaj 82.000 banorëve të cilët jetojnë në komunë të Çajirit. Dhe nuk kam asë një obligim ndaj një grupacionit të caktuar, si që ka zoti Ganiu, se gjithë transparencën dhe përgjithësin maksimale e ka ndaj grupeve të caktuara dhe jo ndaj populatës për të cilat, prej të cilve e pret ta merë mandatin e dytë. Zotri Ganiu, sa e hapur ka qenë komuna gjatë mandatit tuaj dhe si do të veproni në qofë se fitoni për sëri zgjedhjet? Komuna ka qenë e hapur dhe jo rasisht prape për sëri, dhe të tëtë ne e kemi përkrajen në vazhdimësi, edhe me vetë faktin për 1% që nuk kemi kaluar prej rrethet partë fitojmë, tregon dhe të tëtë gjitha partit me njanë, BDI në tjetërën, apo Visar Ganiu, dhe për 1% dhe tëtë nuk kemi arrit që ta festojmë dhe tëtë fitorën. Nga ana tjetër, obligim kujnë duhet t'japë qytetarve, duhet t'japë institucioneve në fjallë, dhe për gjitha ato shpallje publike, ne e kemi obligim, detyrim, dhe të tëtë juridik që t'i shpallim, edhe një gjë e tjilë ndohë. Ju e dini që vefaqja e komunës sonë është vazhdimisht me aktivitetet tona dhe me gjitha detajet për çdo projekt që kalon, gjithashtu fanpage-i im, gjithashtu une edhe gjatë me qëllim që t'i përgadisim
për shkak se të gjithë nuk hinë në rrjetet sociale ose nuk përcjellin mediume. Ne kemi pasur në vazhdimsi kontakt edhe me qytetarët edhe gjatë dy vjeçarit, do të thotë që kanë bënë një analizë më detajuar për të gjitha projektet realizuame dhe llogari dhënien e cila është dhënë do të thotë për 4 vitet. Dhe kam shpërndarë dhe thotë duçan, shtëpi, që njerëzit të kenë mundësi të shohin se çka është punu. Kurse institucione ka të ndryshme të cilat të merren me do të thotë llogari dhënien apo transparencën dhe ne kemi institucione tjera që mund t'i dokumentojmë do të thotë çdo herë kur ju të kërkoni që ne kemi dalë komuna e tretë do të thotë duke shtyrë edhe qytetin e Shkupit. Do të thotë është qyteti i Shkupit, Karposhi, Foçairi për transparencë. Dhe në varësisht se prej cilit kant flasin, prej cilit institucion dhe kështu mund të manipulohet do të thotë me institucionet në fjalë, por një ju them që një akt padi nuk i kemi, një vërejtje nuk i kemi, do të thonë nga revizionet që hinë nga ato rreth asaj që quhet transparencë. Është, nëse më lejoni, është natyrshme se s'ka as akt padi, as një vërejtje nuk ka për arsye se janë të kapura gjitha institucionet nga niveli qendror të cilën e udhëheqin veçma 20 vite. Ne nuk mund të presim transparencë ose punë reale nga institucionet e revizionit e kështu me radhë, për shkak se politizimi i tepër të cilin e ka bë partia e Zotit Ganiut e kryen detyrën e vetë për të mbrojtur çdo eksponent të tyre i cili ka marrë detyrë publike dhe atë mundohet të paraqet si sukses shumë të madh. A ka akt padi për njerin i cili ka pas të shtëna me armë zjarrin e promovim të shtabit të Zotit Ganiut? Ju lutem Zotit Ganiut, a mund të më thoni, a ka akt padi ose vepër penale është paraqitur në stacionin policor Bit Pazar? Nuk ka. Unë ju them që për arsye se prezenca e vetë zëvendës ministrit për punë të mbrendshme në hapjen e shtabit flet se këtu nuk mund të ketë transparencë. Dhe kjo është një e njohur publike se institucionet të cilat i udhëheq BDI janë të mbrojtura nga niveli qendror. Andaj është komoditeti i Zotit Ganiut se unë i fitoj zgjedhjet, po me manipulime, me presione, me terror psiqik, me thirrje nga 10 herë të banorëve të Çajirit, takohu me këtë, takohu me atë. Me thirrje dhe imponim të takimeve të studentëve me profesorët e universitetit. Kur politizohet gjithçka, çdo institucion, mos pritni sukses real. Po, Zotit Ganiut kishte një akuzë. Për fat keq, është manipulim i skajshëm për të thënë se unë kam sukses dhe jam transparent dhe jam fitues, jam kështu. Po, kja lejon tash. Po, këto që ajo është punë e organeve të ministrisë të punëve të mbrendshme, edhe unë sa e di për atë është hapur lëndë, do të thotë, por më tepër nuk më ka interesu për shkak se unë jam bar me pjesën tjetër të kampanjës, edhe këtë mund t'i siguroni, do të thonë, te institucionet relevante, do të thotë, gjitha informatat. Sa i përket justifikimeve që ju duni me arsitu, është me të vërtetë është e kotë, për shkak se ju pak më herët përmendët se ju do e fitoni qytetin e Shkupit, dhe me thonë, pse atje nuk bënë presion, po këtu bënë presion. Dhe thotë, ju, edhe këto vota, 9.000 diçka që i keni falë Vëmëros dhe dëlezërve t'juj, që shkove i ndete gaditur himnit Vëmëros, që nuk të thyrën me t'adhan fjallin, po nuk t'adhan, për shkak se nuk du, as pak nuk ishin dëshirë të ndëgjojnë. Si zhduke, Zoti Ganiut, e din ka edhe agenda që ka qenë aty. Dhe më thonë, vlezën të vjetër i ta. Vetëm du të tregoj, se ju keni dalë, do të thëtë qëto herë me zonjën Arsovska pa asë një premtim në komune Çajirit. Dhe ju e keni shëtitur, ju keni shkuar, do të thëtë në tubimin e Vëmëros, keni ndejtur himnit gaditur, dhe nuk ta kanë dhënë fjallën, atë kanë prezentu si kandidati Çajirit. Kër flasim për Vëmëron, dua disa sende tjenë qarta dhe të përsërisim për opinionin. Ministri i Drejtësisë Zotëriut ka paguar 9 milion euro pe i bugjetit të shtetit për të mbrojt personin të cilin ata mundoheshin ta etiketojnë bashkë me mua në fushatën parazgjedhore të raundit parë, Zotit Tarçullovski. Ministri i këti Zotëriu, përball, ka paguar 5.000 euro në muaj si dëmshpërblim ose për përkrahje të familjes të ti gjdo muaj përderi sa i ka qenë në Hagë. Ministrat e këti Zotëriu, përball, kanë fshehur lanë të cilat kanë të bëjnë me monstrën, kanë dhënë përkrahje për tërhekjen zvarë të motrave dhe nënave tona, dhe këta më etiketojnë mua për bashkëpunim me Vëmëron. Lutem, unë për zgjedhje lokale po kërkoj përkrahje për çdo banori, qoftë turk, rom, bosnjak, maqedonas, shqiptar, për BDI-s kam marrë vota.
Pe BDI-s mbrenda kam marr vota. Dhe nuk mund e kot është fushata, e kot është fushata për prezencë në një tubim. Po, kam qenë prezent dhe prapë do shkoj në sëmtiri. Por, mos të harrojmë 20 vit servilitetin e BDI-s në BDI-s. Skeni replik të kalojmë në tema që të angojnë problemet. Shkurt, shkurt vetëm. Shkurt, ti lutem që... Për shkak se ne këtu jemi për qështjen lokale, por të saj përket... Ju e keni politizu këtë qështjen lokale. Më lejon të ashtë foli, se unë isha korekt. Po hymë njëra pak më të mëdhaj. Kjo që reagon kështu, kuptoj nervozën, po të ndjelen rahatosh, pas taj do këthesh në profesionin ku je edhe më... Do të nuk ka nevoj kështu të him me ndërhinja një tjetrit. Në dëgjonë më njët kulturore, në dëgjova dhe në fund. Edo është e regullë, nuk është argument që ose ndërhin. E keni kohën që... Po, dhe thotë, është e vërtet që ministrat tonë i deportun dhe e morën dënimin e merituar ata tje ku ishin, po është edhe një e vërtet që në zgjedhët parlamentare nuk janë para 50 vjetë, janë para një viteve, ku ju dhe portalet e juj dhe partia juj vazhdimisht e cekshit atë shka i ka ndohë zotri Seles, partnerit juj, dhe tash për një vjet vlazëroni me ata dhe dilni bashk, dhe thotë për mu është pak kontradiktore. Kjo më pengon, e doptua. Kurse ne kemi qenë transparent, dhe thotë edhe në zgjedhjet presidenciale, edhe ato parlamentare dhe kemi të regu, atje ku kemi partneritet, kemi partneritet. Edhe bashkëpunimi jonë është transparent. Ne kemi partneritet me poplin tonë. Për shak se aje na e besimin edhe me cilën partin nga bloku tjetër ka fitu, ne kemi pasur numrat për të bë koalicion. Ju asë njëherë si keni pasur numrat, por keni hi gjdo herë do me thonë si të them, si mënyrë e shpërfilimit ju të hyni, dëpërtoni dikun dhe tjeni pjesë e qeverisë. Një gjëtë tjilë e keni bo një vit dy ishi me këtë garnitur cilën tash atë shumë po e Sulimonia ishi pjesë e qeverisë. Tash kemi numrat zëti Ganiu dhe qyteti Shkupit ka bo shumicën e re përse i përket transparentës në koalicionime. Ne jemi shumë transparent, në asë një ju kemi fshehur për 16 vite që kanë qenë në koalicion me Gruevskin dhe Mjalkovin dhe janë përqaf në evenimentet të caktuar dhe në rastet tragike, jam përqafur eksponent të partisë të Zotri Ganiut, ne atë përqafim nuk e kemi ba Zotri Ganiut, dhe ne kemi bashkëpunim transparent në tavolinë, nuk e kemi të fshirë. Ka mundësi? Gjullutim shkurt dhe të kalojnë në temat lokale. Gruevskin dhe regjimin ati është falë kësaj BDI-s e kemi qunë histori. Ju e keni përkravur. E kemi qunë histori atërë kër e ka kërku popullin. Ju e keni kryu regjimin e Gruevskin. Ne kemi qenë vendim tartë. Ju keni qenë ajo shtylla kryesore e Gruevskin që ka shpif kriz qeveritare dhe gjdo dy vite ka pas zgjerë të paruat për këto politikat qëndrore të fokusohemi në temat lokale. Si e vlerësoni gjendrën infrastrukturore në komunët e Çajirit, zotëri Sali, dhe si pas kjush, qëfar është imediate për ndryshim? Si mund të vlerësoj? Në 1 kilometër lakësi ajrore për i qendrës e krej qytetit, kemi gropa septike. Rreth 7-10 shtëpi jetojnë me gropa septike. Më thanë, nuk di si të vlerësoj. Nëse e them tragike është pak, nëse e them katastrofale është pak, në shekullin 21, me gjithë këtë zhvillim enorm, dinamik që bëhet në teknologji, dhe gjithë shka ne flasim për kanalizimin, për ujësielsa, për kujdiune sa investime, për asfaltime. Asfaltimi bëhet sot, në basë 2 javësht, ose 1 muaj shafon, bjenë, se nuk ka bazament të mirë. Më thanë, flasim për investime të fotografive. Jo investime funksionale për banorët e Çajirit. Është ndërtuar, gjithaj beton është investuar në Çajir, dhe tani, sot, ne të mundohemi të arsyetohemi për kozmetik në investimin e infrastrukturës poshtme. Më thanë, është një fatkeqësi që po i ndodhë banorit të Çajirit, në mes qytetit të Çajirit, të Shkupit në Çajir, ju sot keni problem me ujësielsin. Shtëpit dyka që ankohen se në katin e dytë nuk ka shtypje. Dhe për çka mund të flasim ne? Cila është vlera e jetesës në Çajir sot? Degradimi maksimal është ba. Gjithë gjdo banori Çajirit kishte pas dëshirë të largohet për Çajirit për shkak të probleme të përdiqme. Mos flasim për parkingjet, po flasim për nevojën elementare për ujë të pishëm. Në katin e dytë, në lagjin Duqan Gjik,
gjithë banorët e dyqanxhikut ankohen se nuk ka shtypje të ujit. Dhe kjo është fal investimeve të cilat zoti Ganiu në mënyrë ilegale i ka lejuar të ndërtohen ndërtesa ndoshta 4 katëshe, 6 katëshe, 10 katëshe, varësisht prej kompenzimeve që i kanë pas. Ju falënderit zoti Ganiu, ju si e vlerësoni gjendjen infrastrukturore, çfarë do të kishit ndryshuar nëse vazhdon mandati juaj 4 vjeçar? Gjendja e investimeve, domethënë të infrastrukturës edhe në toksore edhe gjitha, çdo ditë e sipër përmirësohet në Çajir. Edhe kjo prej 2005-ën e këndej, do të thonë ne kemi do të thotë argumente shumë thella se sa është bërë investime. Vetëm këtë lagjën që e përmend, do të thotë zotri Sali, për disa shtëpi cilat janë, do të thotë me ende me gropa septike, për shkak se aty është një problem pak më i madh dhe ne do e zgjidhemi. Vetëm në atë lagje, do të thotë viteve të fundit, jo në menaxhimin tim, po zotri Izet Mexhitit janë investuar 5 milion euro investim në infrastrukturë nën toksore. Do të thotë, kurse në mandatin tim janë bërë mbi 600 mijë euro në atë lagje. Dhe atje është një sistem tjetër i cili duhet, për shkak se më poshtë janë shtëpitë shumë se sa kanalizimi që kalon kryesor, edhe atje duhet të rregullohen me pompa speciale, do të thotë për është një metodologji e re e cila duhet të investohet dhe ne nuk kemi dashur ta bëjmë atë shkelë shko, por kemi kërkuar që të hinë sistem sikur gjithë tjerë. Edhe kemi pritur të thotë me mandatin e ri këtë ta zgjedhim si problem. Përndryshe, mos të harojmë lagja Dijonit, tash lagja tash e Serovës, gjitha lagja e Teniqe Mahalës, lagja e Gazibabës, gjitha kanë qenë do të thotë pa infrastrukturë nën toksore do të thotë, po me infrastrukturën toksore cila ka qenë vetanake, private. Dhe deri në 2005-ën nuk e ka udhëheq as BDI-ja komunë Çajir, po e kanë udhëheq domethënë njerëz tjerë, të palës tjerë dhe është ajo është për hulumtim, dhe më thonë, sepse e kanë lanë këtë mënyrë. Dhe thotë edhe lagja e Gazibabës, edhe Serovës ka qenë në atë kohë pjesë, dhe thotë, e një komune e cila ka qenë më e zhvilluar në Maqedoni, një komuna qendër. Pse i ka lanë këto lagje kështu? Ne përmisojmë historinë 100 vjeqare. Dhe këtë duhet ta kupton, zotri Sali, për atë arsye, dhe thotë, investimet janë mëdha, dhe për atë arsye sot ne prap i flasim këto për shkak se janë nevojë. A përndryshe sa i përket infrastrukturës në toksore flasin edhe qytetet më të mëdha, edhe metropolat më të mëdha në botë për shkak se ajo është çështje e vaulimit, e zhvillimit dhe njerëzit kërkojnë të thotë çdo send që është më moderne dhe është më funksionale. 16 vite nuk kanë qenë të mjaftueshme që një hapësirë e komunës më të dendur në Evropë mos mund të mbulohet me infrastrukturë elementare. 16 vite, edhe sa vite i duen zoti Ganiu se i kërkoj mandatin e dytë, edhe sa mandate do t'i duen t'i plotëson infrastrukturën në mënyrën e duhur dhe me sasi të duhur sa duhet, kur do t'i realizon ato 4 qerdet që i ka premtuar, njara është fillu bile me investim të Ministrisë Punës dhe Politikës Sociale, kam bejt vetëm në shtylla për 4 vite, si mbas kësaj dinamike, zoti Ganiu do t'del publikisht dhe t'kërkon edhe 6 mandate, për të realizu gjitha këto, ose ndoshta të mbrinë në 50% me miratim të planit urbanistik, kujtune gjetjen investitorve të ri, memorandu me bashkëpunimi e kështu me ratë. Dhe të ganiu, kam mjaftuar 4 vite për të realizu atë që e keni premtu. Nuk është ba, populata për fatë të keqë është mashtru nga ana juaj, dhe sot nuk duhet të ju jep edhe njërë mandat, si që thot edhe bashkëpunëtori juaj që e keni përmend, a i që mashtron një herë është aftësia e ti, a më nëse mashtron një herë është të pësien. Së keni kundër replikë? Jo, kam kundër. Po, urnoni. Edhe një herë thash, mbi 80% projekteve janë të realizuara dhe këtu i keni. Mund edhe ju, edhe gazetar, edhe qendra analitike juaj ati analizon mirë këto, edhe del me rezultatës e të kryojmë dhe të debate. Ndryshe, ne e kemi fillu dhe të qermën më të madhe në historinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut që ndërtohet në Çajir dhe ajo nuk ka ngelë shtylla, është duke vazhdu në kontinuitet me punën. Tash kam ri dhe thot ajo që ne i thëmë popullor që ende kam ri në karabin edhe është duke u ndërtu. Është e vërtet që ne e bëjmë në partneritet me Ministrinë për Punë dhe Politikë Sociale, po është edhe një vërtet që do të thotë ende decentralizimi nuk është final, nuk është bërë në final në Maqedoni, dhe ne ende udhëheqemi nga për shumë institucione dhe shumë digastere do të thotë nga pushteti qendror. Po ju këto manipulime, ma erët thash qyteti Shkupit, i boni tash ministria, ju jeni në gjendje çdo kush tjetër, e bon vetëm Visarganiu jo. Po këto janë fakte edhe prapë ju them, si që e kemi të regu para një jave,
thotë për pak nuk kalum prej rundit parë për t'ju fituar, në ditën e diel edhe me një rezultat edhe më bindës do t'ju tregon popullata se kanë e përkra dhe si e cilëson menaxhimin e Visarganiut. Po janë ato 10.000 përkras të pastër të cilët nuk lejohen që shkon zoti Ganyr dhe tash raundin e dytë nuk do të lejohen, do të rritet ai numër. Kështu. Ingerencat e komunës së Çajirit janë natyrisht të lidhura dhe decentralizimi nuk ka mbaruar si proces, por kur garantoni për diçka zoti Ganyr, ju obligoheni pa marrë parasysh ingerencat e këtij ose të atij. Mos harrojm eksponent të partisë së zotit Ganyr. 12 vite nuk ishin të aftë të ndrojnë 4 emrat shkollave. 12 vite. Zoti Ganiu ishte zëvendës minister i arsimit dhe nuk arriti të realizon këtë premtim. 12 vite vetëm të ndroni emrat e shkollave, mos flasim për investime. Qëfar aftësia është politike kjo? Nivelin qendror, gjitha nivele, zëvendës kryeministra, ministra, drejtori, plot. Edhe flasim tash për dinamikës e si do të zhvillohen 4 qerdet të cilat i ka premtuar 2017. Me këtë dinamik do të mbetjeni në karabina dhe zdi edhe një 20 vitet e arshme nuk do t'i realizoni vetëm qerdet, mos flasim për shpital. Po, të kërështë të flasim për arsimin, zotri Ganiu, qëfar ofroni për gjendjen infrastrukturore në arsim në shkolla, me që ishte tema e qerdeve shkollave komunë të Çajirit. Kuptohet, nga 10 shkollat fillore, 9 janë, një është për të rritur, do thotë, shkollë fillore për të rritur, 9 cilët janë për fëmi, nga ato 9, 2 kanë qenë shkolla fillore të reja, 6 ne i kemi rekonstruuar. Edhe kjo tregon që edhe në anketat që cilat i kemi pasur, ma çështja e infrastrukturës në arsim nuk është problem, pa duhet bërë ma tepër. Edhe ne kemi filluar, dhe me thonë, ne në shkollën fillore Ismail Qemali kemi bërë klasë robotike, ne në shkollën fillore Ismail Qemali kemi vendosur smart tabela, ne në të shkolla fillore të fjus kemi vendosur smart tabela, ne gjitha shkollat fillore me projektin e ri, vetëm disa kanë fillu, kanë kalu, janë miratu, do i bëjmë me panel green. Edhe ne në shkollat fillore një, dhe thot, e kemi tashmi njerë dhe të ahudhim gurë themelin për shak se vetëm o zgjede dhe kompania për të ndërtu pishinën. Dhe thot, ne kemi arritur dhe të ndërtojmë palestrë sportive të kongresi manastirit. E vendosëm gurë themelin, e lëshuam në përdorim. E vendosëm gurë themelin dhe thot, të Jasharbeu e cila këto dy shkolla vetëm ishin pa palestrë sportive edhe këto sot janë me palestrë sportive. Ne në mandatin e arshëm premtojmë tre pishina, tre atë cilat janë dojene shkollore, dhe ne mendojmë që noti duhet jetë pjesë e procesit edukativu arsimor në përshkolla. Gjithashtu ne kemi bëj investimin në të gjitha qerdhët që i kemi. Kemi filluar qerdhën dhe thotë matë madhe në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Po gjithashtu në parcelën tonë katastare kemi të paraparë edhe një shkollë fillore, dhe thotë tek lagja Skender Metallari, edhe një qerdhe tre. Kurse nga ana tjetër, prapë them në anketat, në qëse 2017 në dilshin se ati nga duhet investime të bëjmë në përshkollat fillore, sot nuk nga dalim, përshak se ne në bastë studimit edhe i bëjmë gjërat. Kështu që ju e dini, jo ma pak se 2-3 jave lëshumë në përdorim edhe 8 klasa, 3-ja dhe të të shkollat fillore Ismail Qemali me të vetë minë qëllim që të kenë në zënësit tonë dhe të të kushte matë mira dhe hapsi matë malë. Ju falenderit për përgjigjen, zotëri Salit, cili është plani juaj për qëfar ofroni për përmirësimin e gjendrës infrastrukturore në arsim? Gjithësësi, master plani për Çajirin e Ri parasheh analizë të mirë për numrimin e nevojave të popullatës dhe realizimin në hapsirat shkollore. Si mbas evidencës sonë që i kemi hulumtimin të cilin e kemi ba, klasat në shkollat fillore të Çajirit për fatë të keqë numërën rreth 36 nëzënës në për klasa, dhe raportet vjetore të cilat i japin drejtorët e shkollove nuk përkojnë me këtë numër real të nëzënësve në për klasa. Mënyra se si e bëjnë ata, e din vetë zotri Ganiu, dhe për fat të keqë populata po përbalet me një paraqitje shumë të mirë të zotri Ganiut dhe një realitet të hidhur në për shkollat fillore. Nuk di qëfar renovime, qëfar investime janë bërë në për shkolla, kur toaletet janë në gjendje mizore, për fatë keq janë përkrahje, për fatë të mirë, në fakt janë përkrahje e sektorit të biznesit privat, dhe për fatë të keq nuk janë të mirëmbajtura dhe gjendjen
gjendja mizore është evidente në për shkollat fillore. Nuk di për çfarë investime është flitet për çerdhet të cilat janë bë. Mos harrojmë se premtimi ka qenë për 4 çerdhe të reja, funksionale dhe jo rinovim të atyre ekzistuese. 4 çerdhe të reja shpresoj se për një 20 vitet e arshme ndoshta mund t'i bën Zoti Ganiu, po nuk do ta ketë mundësinë, për arsye se komuna e Çajirit prej ditës së hënë do të ketë një udhëheqësi të re e cila do të jetë e sinqertë e drejtë ndaj banorëve dhe premtimin të cilin e ka dhënë do ta realizon. Kur përsa i përket pjesës së aktiviteteve për të rinjt, ne kemi premtuar një qendër për kulturë, inovacion dhe ndërmarrësi, dhe këtu do të mundohemi të përkrahim të rinjt për aftësim profesional dhe nxitje të zëjeve të reja. Ju falënderit. Sporti është një degë tjetër ku realisht nevojiten investime. Zotri Ganiu, ju për çfarë investime do të zotoheshit në këtë aspekt nëse fitoni zgjedhjet, dhe keni premtuar ndërtimin e sallës sportive Partizani, një gjë e tillë ende nuk ka ndodhur. Salla sportive Partizani është jo funksionale. Pse nuk arritet që ta zgjidhni këtë problem? Ne premtuam për rekonstruimin e sallës Partizani, por është e vërtet për shkak se, thashë edhe njëherë, hisën tonë e kërkojmë pjesë tjera, ku japim tatimet, dhe një gjithë të tilë e vendosëm që rekonstruimit bëhet me mjetën nga qyteti i Shkupit, po për shkak pandemis u spostun shumë nga prioritetet dhe e lam dhe thot që një gjithë të tilë shkon ma vonë për shkak se pandemia e bërë edhe shumë spostime tjera. Por çka ka bërë Visarganiu, do të thotë për sportin, ka sjellë një tribun për 1 milion 300 mijë euro në partneritet me Federatën e Futbollit Maqedonisë dhe UEFA-n, gjithashtu rekonstruimin e fushës në tërsi mbi 120 mijë euro, do të thotë me sistemin për ujitje e kështu me radhë, do të thotë më moderne, që kanë vetëm do të thotë klubet sportive më të organizuara. Kemi ndërtuar palesën sportive, thash, të kongresi manastirit, kemi nisur palesën sportive të Jasharbej Shkupi, gjithashtu tash e udhim gur themelin për pishinën e parë, kurse nga ana tjetër, gjithashtu, me planet e reja detale, e kemi para parë tash me investimin e mabeteksit, do të përshkak se faza o shtu, nga 50 milion të kemi bët 80 milion investime, e japim edhe palesën sportive për rekonstruim dhe menagjim nga ana e kompanis në fjalë, gjithashtu para 2 muive, ne e morëm si pron tjetë objekte dhe tjetëri në fund shtopan, pishinë e cila është ndërtu në kone komunizmit, por asë njerës ka funksionu si pishinë, dhe pas falimentimit të ndërmarjës për ekonomizim me objekte sportive që ka qenë nivel qendror, nuk di është se kush është pranarja saj, përshak se ma herët ishte ndërmarja, dhe ne arritëm me procedurë qeverisore, me ndimin edhe të ministrave tanë atje që të bëmi pranar të ati objekte, dhe gjithashtu me planet e reja detale edhe ajo është bërë dhe thotë për tjetë edhe pishin, dhe thotë qendër rekreativo-sportive multifunkcionale, dhe do tjetë edhe pishin, terene për tenisi dhe sportet tjera cilat do jenë në dobit të qytetarëve. Zotri Sali, ju qëpar do të ofroni për të përmirësuar jetën sportive në Çajir? Ne kemi thonë se çdo i ri i Çajirit do duhet të merret ose do t'i preferohet të merret me një lloj sporti. Pa marrë parasysh është notja, është basketi, është futbolli, është mundja dhe gjitha llojet e sporteve tjera. Këtë do ta bëjmë me ndihmën e arsimtarëve të cilët të edukatës fizike në përshkollat fillore, dhe kjo do të jetë një prej programeve të cilët ne do t'i japim shumë rëndësi. Unë kisha dashur ta pyes Zotrin Ganiun, a është pishman për premtimit të cilin e ka thënë në gjatë fushatës se çdo mahall ose çdo lagje do të ketë nga një pishinë, duke pas parasysh se një pishinë të vetme të cilin e kanë trashëgimi e kemi pas për kohës të komunizmit, siç theku Zotrin Ganiu, atë kemi përdhosë dhe kemi përmend në çdo cikël zgjedhor, qoftë ajo zgjedhje parlamentare, lokale, e ndoshta edhe për presidenciale është përdorur, nuk më kujtohet, dhe ka qenë premtim i shumë përfolur. Ne nuk kemi arrit asë një gosh të vetme të ashojmë duke u vendosën në atë objekt, dhe tash a i bje se
këtë objekt ne e kemi kryer dhe premtojmë edhe tre tjera, si që i kemi premtuar edhe qerdet, apo për çka flasim për pishinat. Ne i kemi pa pishinat e Zotit Ganiut për Mahalla, gjatë fushatës së rrethin e parë, dhe aty në një rast ishim edhe të detyruar të hecim edhe me qizme të gomës, për arsye se nuk dim banorët si kanë lëvizur aty. Kemi evidencë dhe kemi dokumentacion të cilin gjatë fushatës, dhe kjo do të paraqitet në Komisionin për Antikorupcion, se gjatë fushatës është bëj investim si rezultati punës tonë dhe vizitës tonë në atë mahal, për ndryshe 4 vite e gjysë ajo mahal ka jetuar në Baltë. Sot Zoti Ganiu mburet me atë punë, është për të turpruar Zoti Ganiu, nuk është për të mburë ajo, dhe Sallën Partizan ne kemi premtuar se do të rinovojmë dhe do të aktivizojmë dhe jo të alem sikur 8 vitet e fundit e cila kam betë në gjendet të mjerueshme. Po, replikeri? Po. Investimet nuk duhet më tërpëru asë njeri. Ju ishit e shfrytëzuar momentin, por punimet kur bëhen, hapen gropat dhe ka, do të thotë edhe baltët, gjithë shka për shkak se atje ndërtohet. Po, ju demantum një javë mbrapa, ashtu ishte me program, do të thotë ne asfaltum, dhe ju tash ju thras, dilni me qizme atje dhe të hecni, dhe tëtë përshak se ju tash edhe investimet mundohen me këthy, ju kuptoj. Investim në fushat. Ja, nuk është, ajo është me programi cili ka kalu para fushatës dhe punët me firmën që i kemi bërë, ne vazhdojnë. Ne nuk kemi shpalë tender ose diçka në kohën e fushatës. Dhe kjo është, dhe tëtë operatorja zgjedh para 5-6 mujve që punon atje. E ma tepër. Dhe me thonë kështu që nuk ka të bëj me fushatë, as pak, dhe thot për janë punë cilet janë në rutinë dhe shkojnë në kontinuitet. Kurse nga ana tjetër, edhe njëherë ju them, thatë ju pishinën që i kemi pas, e në banë mendo njëherë, je lanat pishinë. Unë thëmë prej në kohën e komunizmi që ajo s'ka qenë funksionale, gjithë shka ka qenë por jo pishinë, dhe asë njëherë komuna nuk e ka pas pronë. Ajo ka qenë pronë e ndërmarit për ekonomizim me objekte sportive. Dhe e kemë nga gjumë. Para dy mujve ne e kemi si pronë, edhe ne tash me planin e ri detalj e bëjmë dhe të të qender multifunksionale sportive. Baroj koha juaj, keni një replik të shkurt, pa? Drejtor i partis Zotri Ganiut ka udhequr me atë drejtori dhe a i personalisht e ka nënshkruar dhënjen e një ndaj një kompanije private për cilën ju 20 vite nuk po mundeni të largoni. Faj është të udhësia juaj Zotri Ganiut, ju jeni kryetar komune për 4 vite keni qenë, dhe nuk keni arritur që të merë një vesht në parti mbrenda kush të mban atë objekt dhe kush të merë, a duhet populatës të japim në shërbim për gjeneratët e reja, ose duhet të mban një kompani private të cilit drejtori juaj ja ka dha. A ka mundësi për shak se ka manipulim të thellë këtu, gjitha objektet sportive janë dhanë me qira dhe në menaxhim. Dhe nuk është ajo vetëm shembul të nënë që ajë, po në të gjithë teritorin, një prej drejtori sonë, se në të fundit e kemi marat, kur flasim gjithar për vitet 2003-2004, kur ka qenë drejtori jënë, kurse unë flas për pronë, pranar kush dhe tjetë jasaj, teri para dy mujve ka qenë qeveria, dhe kur është dikush tjetër pranar ti nuk mësh me intervenu, para dy mujve ka kalu më pronë të komunës e Çajirit dhe ne tash jemi pranartë. 20 vite keni pas zëvendës kryeministër, minister, kujdune që keni pas tjetër. Që kam bëha ato? Pse ato si janë marrë me këtë qështje? Falë, do më thanë asaj që ndërmarja ka felimentu dhe ne kemi kryu e kemi shvizu hapsiren tash për ta marrë si pronë. Për shkak se pak më herë të ramë dakord, edhe ju edhe unë që decentralizimi ende edhe sa vite i prentoni ka nevojt për të kryu për të arrit dhe të faza finale. Kemi në evidencë se para 4-5 muajsh duhesht të mbas 2 javësht të filoni me punime. Me këso loj mashtrime nuk është mirë qasin në politikë Zotri Ganiu. Ju në faqen tuaj zyrtare keni premtuar se pas 10 ditë është filojnë punimet në pishinën e Çajirit. Nuk filojnë punimet për bëhet shpalja për zgjedh operator. Edhe ajo ka ndodhë. Se 25 ditë me ligjë është ajo. Edhe ta më përpustimi me atë që kemi shpalë. Ne edhim shumë mirë se ju bëni shpalje vjetore për punime dhe ato i shfrytëzoni në fushatë. Ne edhim shumë mirë si shkojnë ato punë. Pohoni diçka që shifet. Kisha dashur të bisedojnë për... Dhe kompanit të cilat realizojnë gjatë fushatës dhe tjenë pjese e pareqitjes sonë. Për mjedisin jetësor, për parqet, realisht në komunë të Çajirit,
ka nevoj për më tepër parqe, a do të zotoheni që do të ndërtoni më tepër hapësirat gjelbërta? Sidomos në lagjet të getoizuar si Serova, Gazibaba dhe Dijoni, janë mëse të nevojshme hapësirat e gjelbërta publike? Ne jo vetëm që zotohemi, po do thotë ne edhe kemi dalë matë platformë, por ne edhe kemi bërë shumë dhe ato janë dëshmitë, do thotë mbi 110.000 metre katrorë ne kemi rekonstruu dhe revitalizu parqe në komunën e Çajirit dhe kuptohet aty ku kemi pasë mundësi kemi kryuar edhe parqe të reja, por kuptohet, si që përmendët ju disa lagjet cilët janë me kushte substandarde, ne njëherë jemi komune e parë, jo vetëm në qytetin e Shkupit, po ndoshta për qytetin e Shkupit i kemi dhe të thotë statistikat, po ndoshta edhe në Maçuni që i kemi mbi 80% çështjen e legalizimit të pronave të mbaruara, me të vetëmin qëllim që në atë mënyrë kur mbaron legalizimi, bën pronar dhe të thotë banor të Çajirit për pronat e tyre, atër fillon faza e tjetër dhe të thotë për planifikimin e ri hapsinor, apo për planet e reja detale cilet duhet të realizohen. Me planet e reja detale kryon konform planit general, a planit general e she komunën e Çajirit dhe të thotë gjithë komunën me ndërtesa kolektive. Kështu që nga këto lagjet cilet janë Serova, Gazibaba, dhe të thotë Dijonin, Tardhmën, ne mendojmë dhe të thotë me bashkëpunim me banorët që të kryojmë kushte matë mira, dhe të thotë kushte standarde, dhe në ato kushte standarde kuptohet që ne parashofim parkingje matë e për, parashofim parqe matë e për, e kështu me rallë. Por gjithashtu në programin tonë ne subvencionojmë dhe më thonë edhe kulme të gjelbërtat cilat janë tash trend dhe është zotim edhe i parti sonë, përshak se ma ta gjendë dalim, dhe unë jo rasisht ju them që komuna e Çajirit është komuna ma e gjelbruar në teritorin e qytetit Shkupit, dhe këtë flasin dokumentet zyrtar që dalin nga qytetit Shkupit. Zotri Sali, ju a keni plan konkret për të menaxhuar me mjedisin jetësor? Për fat të keq, tash sot mund të flasim për Çajirin se është komuna ma e uzurpuar në hapsirat e gjelbërë. Unë edhe në rastet tjera kam përmenë se gjatë mandatit të vetë zotri Ganiut, mos flasim edhe tre mandatit e paralësit ti, ka pas uzurpime të hapsirave të gjelbra, dhe gjatë mandatit të zotri Ganiut prona publike shtetërore është uzurpuar për të bë ndërtesa kolektive, shtëpi ose biznese. Hapsira e cila një vetëm duha të cekë këtu, hapsirat e Arena Petrol tash frikësht, bile një muaj, ndoshta për kompenzim për krajës fushatës, nuk di si është bëa jo, një muaj para fushatës, para zjedhore, është uzurpuar nga një investitor, dhe për fatë të keqë ajo rrugë, për të cilën zotri Ganiu thotë se do të shpërthejmë, duhesht e të shpërthejhet vitin e kaluar dhe të zgjerohet ajo rrugë, dhe jo të lejohet dukush të uzurpon, tokë shtetërore të ndërton, dhe pastaj të ekspropriohet duke ditur se vlera e ekspropriimit rritet për 10 ose më shumë herë. Përsa i përket hapsirave të gjelbra, edhe në rastet tjera e kam cekë se ne nuk kemi asë një borç ndaj asë kujt për të kompenzuar një hapsir publike për të bë një objekt qofta për banim kolektiv ose objekt afarist. Ne jemi të pastë në këtë fushat parazgjedhore dhe besojmë se gjatë marjes së mandatit 4 vjeqar, ne do të mundohemi edhe të arrisim të ashtojmë hapsirën e gjelbërt dhe për këtë qështje do të jemi shumë transparent dhe i opinionit. Përveç se do të rritet si përfaqja horizontale, do të mundohemi edhe gjelbrimin vertikal të ashtojmë numërin e saj. Për kulmet, gjithashtu e kam cek edhe më heret se është trend botëror veçma rritja e si përfaqeve të gjelbra edhe në kulmet mbi ndërtesat dhe kjo është një mas shumë e mirë kundër ngrohjes globale. Shefem, unë po, jam zotuar një herë, edhe prapë e thomë, para mediumeve që në kohën e Visa Arganiut asë një metrë katëror që është tokë pronë e Republikës Maqedonisë së Veriut nuk ka mujtë dykush të uzurponë, përveç që disa terasat cilët janë lëshu dhe ato jep lejet qyteti Shkupit, që kanë kafiqe, restorane, cilët kërkojnë me leje me përgajitje urbane për ta marrë atë hapsirë, për ta në shfrytëzim, për ajo nuk është uzurpim,
po është në shfrytëzim, do të thotë që jep lejen prapë them qyteti Shkupit, jo komuna e Çajirit. Por atë nuk është mirë kështu manipulojsh, për shkak se më duhet, do të thotë, ngreja këtë padi, si që i kam ngrej, shefi shtabit... Ka problem, atë padi më të ngrej, zështë i kanë ju. Trego ma spjegimin, vetëm pak, pron e kujt ishtë ajo investimit i cili pojët të... Vetëm të lejojnë të mbarë, të të hapsirë. Ato janë pronar të tokave të veta. Asaj përket, dhe të thotë, si që i kam grej, akt padi, dhe të thotë, shefi shtabit juj, që kisha shtëpi 1 milion euro, 1 milion e 200 mi, dhe të thotë, portalit e juja që publikun gjatë tër javës, dhe shefi shtabit që i hipim bin e thatë, dhe të thotë, ka akt padi oficiale, ku mund t'ja apë edhe gazetarve, dhe të thotë, dhe të më dëgjëroni edhe me ju, edhe pse nuk e uli në këtë nivel. Bisedën, do të manipulon kërcënimesh, nuk mund të merreni me mua fushat para zgjedhore sidomos, se nuk fitoni dot. Jo, jo. Cili është shpjegimi juaj për hotelin të cilin e filluan dhe tash është ndryshuar me një objekt afarist të përkohshëm te Mavrovasja? A është tokë e qytetit Shkupit apo është në tokë të Çajirit? Cilin hotel e filluan te Mavrovasja? Objekti hotel tash është kafeteri për kafeterin Fontana, ashtu? Mos u mirë me gjërat cilat ne kemi intervenu me kohë dhe kemi prish. Kemi intervenu. Ti ke argumente, ti të regom si është ndrejqë huremi në kohën kur ju e keni pas drejtor. Ti të regom qarshije dhe 10 objekte tjera që ka qenë direkt në ingerencat e drejtoris juj. E ke fjallin për teritor të cilin ju e kontroloni? Jo, jo, ju e kontroloni. Inspektorat ju e ka flejt? Jo, më falni, ti ke qenë kryetar i Degës, kur e ke mrua drejtor. Edhe sot si, adi sali ti tërhiqish, ti zotri Bekim Sali, vetëm të tregoj, ti ke qenë edhe bëdija, po? Jo, s'kam qenë, aske. Jo, ke qenë. Jo, aske. Ke qenë shef kabinetit e Bujar Osmani, apo? A është e vërtit? Unë kam qenë në baza shëqërore. Ha, në baza shëqërore. Dhe Bujarën e kam mikë edhe shok. Ju keni qenë, do me thonë, edhe të fondi, do të të ku është i barnave, keni qenë në bord i propozum nga ana BDI, a keni qenë? Nga ana e Ministrit të Shëndetësisë. A ke qenë? Nga ana e BDI. Po, po, nga ana e BDI. Do të thotë, ju... Asnjëherë BDI, zotri Ganiu. Po, ti shumë le të jetë tërhek edhe prej Besës, tash i alternativë, ajdo për tu? Unë jam thevelus i Besës. Dhe angazhimi i parë, imi politikë ka qenë në lëvizjen Besa, dhe sot jam sekretar general i alternativës. Dërheqje ke dhonë të Bujari, dërheqje të Bordi, dërheqje atje, jem su me dërheqje. Përshkak se nuk mund të përbalen unë me krimin të cilin e bënë ju si parti politikë. Nuk është aftuar të sunë e gjenë vetëm. Këtë përdorime të cilet i keni bërë. Duhesh me pas cilësi dhe kualitete dhe ato nuk i ke, për atë nuk e gjenë vetën askun. Nuk mund, zdo kunje i dështu. Një grupi cili është manipulator para opinionit dhe vjedhës nga nga tjetër. Nuk isha lutur të respektojmë kohën. Po të le tregon. Mandati im kam baruar në momenti kër unë kanë sjell vendim për të larguar nga ekip. Zotri Ganiu, jam faqe bardhë. Nuk je as pak. Nuk mund gjeni as një gram. Ti e me propozim Degës tane, ku ti e kryetar, e ke propozuar drejtor sot, Shefe Salet, unë nuk është i imi. Nuk mund është mësë me qeni joti. Drejtorja ka qenë me propozim Degës, Çajirit, ku është e mruën. A ka një objekt të cilin ju e keni ndalë si kryetar komune në Çajir? Unë pyti, po. Keni leju gjdo në dërtim që është njësë në Çajir. Inspektorati juaj është në gjumë dhe ju kërkoni nga inspektorati shtetëror të intervenon. Ne kemi dëshmim bi 14 objekte që ne kemi nisur procedura. Ne kemi dëshmi se objekt është ndalë në respektojnë. Bi 20 objekte ne kemi dëshmi që kemi nisur procedura dhe qojnë. Ju ma të regoni me drejtorinë juve. Unë argumentoj juve se një hotel në qarshitë është ndalë nga nga inspektorati dhe aty kanë baruar mandati i ti, për fatë keqë. 10 muaj vetëm ka pas mandat. As pak, gjitha procedurat janë nisë prej komunës Çajirit. Aje edhe kje dëshmi para gazetarëve kur thotë unë s'kam ingerenca. Në këtë moment tërhiqet. Përshkak se dëshira ti ka qenë ndërtohet ajo. 16 vite manipulim nuk mund të barazojnë me 10 muaj mandat. Ti ke qenë pjesë e BDI-së. Hajde të flasim për ndërtesat. Edhe mosu, boni pastët. Pjesë e BDI-së ke qenë. Ma gjeni një dëshmi që kam qenë dikun dhe BDI. Unë po tregoj shef kabineti një ministri tonë. Shka po do ma tepër? Ore, në bazën shëqërëve kam qenë. Unë e kam përkraun ministrin tuaj. Kam shku të investoj me mundin tim të ministri juaj. Zotri, ne kemi dëshmi... Se ju s'keni pas ekip, s'keni pas punës. Me shoqatën... Me shoqatën t'juj që keni pasi qëvetare, ta sjelin qëtërin e mision, nëzër prama dhe dëshmin, ku keni marë mjetën nga Abdulla Qimademi, apo? Cilë në shoqatë? Po të tregoj nëzër prama, apo? Nëzër prama, ma tregoj dëshmin që paska për Abdulla Qimademi. E ja du të them, ti e shfrytëzues, i shfrytëzon gjitha partin, edhe kalon të tjetra. Uzurpimi i kapaciteteve publike për çështje dhe agenda politike,
bëhet nga ana e tyre. Ne asnjëherë nuk kemi kërkuar në linje partijake, por kemi kërkuar në institucionet publike, si qyteti Shkupit, Ministria Kulturës, edhe institucionet tjera të cilat kanë përkrahur projekte të cilat janë në interes publikut, jo në interes të bekimit. Dhe këta mundohen çdo institucion të vetëm ta uzurpojnë dhe të thuan se kjo është institucioni jonë, ti ke aplikuar dhe ne të kemi përkrahur. Jo, zoti Ganiu, ne i kemi kërkuar mjetet publike. Jo mjetet ambulancave ose mjetën kopën dorin vetëm ta mbaron dot ja deri në fund edhe pa ndërhyrje. Të respektoj. Nëse prama kemi prapë emision tek lani, unë do të sjell gjitha procedurat kush i ka nis për atë objekt, aty për drejtorit juaj do mi sjellësh cilët ai ka nis për atë objekt. Që thave ne kemi bën, ne kemi rënë, do ma sjellësh nëse prama. Edhe do i sjellim dëshmi. Ne kemi ndalë dhe aty ka mbaruar mandatin zotit Ganiu. Asnjë ingerencë ju nuk keni pasur ta ndalë. Ju keni kërkuar largimin e tij. Kujna? Kujna kemi kërkuar? Të aty drejtorit. Ja, nuk është e vërtetë. Mirë. Ju e keni prish koalicionin, edhe kur i prishni koalicionat, ajo qetërkush ju largon. Ju nuk keni pas koalicion me neve, keni pas me qetër kanë. Do më thonë, ne jemi të gatshëm të përballemi edhe me të vërtetën dhe të largohemi për qeverisë. Ju asesit shkëputeni për qeverisë, po për fatë të mirë së shpeti nuk do t'jeni pjesë e saj. Po të ndaruar, vazhdimisht po miren me temat politikës qendrore, unë disa ju luta që të më respektoni edhe kohën edhe mua. Do të kisha dashur të vazhdojmë në... Kuptoj nervozën se ka qenë i qetë në debatë të tjera, po ta që e kuptoj nervozën edhe më ndërhyn duke folë, nuk kam qka të bëjë. 3200 vota i kam e përsi, nga rriti parë, po në dytin 5000 do janë. 5000, shënoj e mirë. Nëse i keni fiktive, po. 5000 vota do janë. Se e di popullatën edhe e di sa ose më rënje të sistemi të KSHZ, sigur që i keni bërë ndoshta vitin e kaluar. Filoni me justifikimin prej tani. Ndoshta. Ama interesant, për motrën e juaj të vomëros, ajo nuk ka atje. Do të shohim rezultatet. Nuk ka sistem tjetër. Rezultatet. Atje me drejt po not, këtu ja u avjedhën votën ne. Ku është BDI ka intervenime? Zotri Ganiu, presionit të cilin herë që BDI ka organizu ciklë nuk do të falet kjo. Krejt raportet janë do të thotë pozitive. Presionit dhe terrorin që ja bëni populatës. Të nderuar, jemi në minutat e fundit e emisionit. Unë do t'ju kisha dhënë nga një minut ko për të dhënë mesajin tuaj ndaj votuesve të Çajirit. Ose të Ganiu, filloj me ju. Cilë është mesajin? Ne kemi do të prezentuar gjithë programin ton, garuas, dhe shkojmë gjithë ditë derin në fatin kër i kemi ligjor për ta prezentu. Iluz gjithë qytetarët do të që t'jenë të matur, dhe të tëtë me bingjën e tyre, në ditën e votimeve, të votojnë dhe të tregojnë vlera demokratike. Ne asë njerës kemi qenë të interesuar, dhe të tëtë asë nuk na intereson, dhe të tëtë ta devijojmë procesin zgjedhor, përshka këse procesin zgjedhor apo dita e votimit duhet jetë fest dhe lirëshum me bingjën e tyre qytetari i Çajirit të zgjedh dhe të tëtë menagjusin apo kryetarin e tyre për të i udheq në 4 vjeqarin në ardhshum. Ju falënderit. Zotrin Sali, një minut ko për të dhënë mesajin tuaj ndaj votuesve të Çajirit. Banorët të Çajirit me 31 tetor duhet të shprejnë vullnetin e tyre të lirë, pa marë parasysh presioneve të cilët në kontinuitet po ju bëhen nga eksponent të shtabit të Zotrin Ganiut. Ata përveç presionit dhe terorit psikik që ja bëjnë banorëve të vetë, nuk kanë mekanizma tjera për të ofruar jetë më të mirë, ditë më të mirë edhe të ardhme të sigur dhe më të mirë për banorët e Çajirit. I kisha lutë gjdo banor të merë guximin, atë ditë i lirë, me vullnet të lirë, të shprej dëshiren e ti dhe bindjen e ti për të dhënë mandat 4 vjeqar një personi i cili futet në këtë garë i pastër dhe pas një bagash të borgjit ose obligimit ndaj ndonjë grupacioni ose klani partijak. Besoj se 31 tetore do t'jetë ditë feste për banorët e Çajirit dhe përfundimisht do të qlirohen nga prangat e mbajtura 20 vitet e fundit nga një parti politike dhe disa eksponent të saj. Atër mua së mbetet gjithë tjetër, vetë se t'ju falenderoj që ishit pjesë e debatit këtu në TVM2. Shpresoj që dita e zgjedhjeve, dita e djelë të kalon në një atmosferë sa më ferë demokratike dhe se cili të jep votën për atë që me ndonë se do t'a meriton. Një falenderit e unë. Shkues të nderuar, ju falënderit edhe juve për vëmendjen, unë njoftoj që më 31 tetor të dilni dhe të votoni lirë shumë për atë që ju mendoni se do të menaxhon më së miri komunën e Çajirit. Ju falënderit edhe njëherë, bashkëmirë pafshim.